Në emisionin Debat Plus të radio-televizionit Dukagjini, deputetët e vetëvendosjes u deklaruan se VV është prombajtje së taksës. Madje deputeti Libur Naliu tha se është e pandershme që qeveria Haradinaj të rrëzohet për shkak të taksës. Për çështën e taksës, qeveria nuk duhet të bie. Pra është jashtëzakonisht e rëndësishme që të mbetet taksa, dhe nuk duhet të jetë arsyeja e taksës që qeveria të bie. Ka shumë arsye të tjera për cilat ne nuk pajtohemi me qeverinë dhe mendojmë që zgjedhjet e reja do duhet të ndodhin, por që të votojmë apo të jemi kundër, për të jemi për rrëzimin e kësaj qeverie pikërisht për shkakun e taksës ndaj Serbisë, kjo është edhe e pa drejtë, e pa moralshme, për shkak se s'paku është një vendim me cilin e mbështesim. Sipas deputetes Nagavci, heqja e taksës do të dobësonte pozicionin e Kosovës, ndaj Haradinaj duhet t'i bindë ndërkombëtarët se taksa duhet të qëndroj. Duke folur për arritjen e marrëveshjes finale, Nagavci tha se VV nuk është kundër, mirë po duhet analizuar marrëveshjet e kaluara. Nuk është se ne jemi kundër një marrëveshje, por besojmë që është shumë e rëndësishme ato që e kemi bërë të qartë tashmë disa herë, që paraprakisht duhet analizohen gjitha marrëveshjet e kaluara dhe duhet të fitohet një legjitimitet. Qeveria ka bërë, qeveria ka sjellur tashmë ka 6 muaj një raport i cili asnjëherë nuk është diskutuar në kuvent. Kryesia nuk e ka sjell për diskutim në kuvent. Dhe është absurde që të pritet që të vazhdojmë rrugën përpara pa u bënë një analizë e gjitha asaj që ka ndodhur. Po jemi në një fazë. Ndërkaq deputeti Aliu tha se opozita aktualisht është e dobët dhe nuk ka numra për ta ndalur presidentin Thaçi. Shtoi se vetëm një shkelje kushtetuese do ta rrëzonte presidentin.